Të rijtë tonë bishin te Soponica, ujtë tonë e merr Dibra pin. Leva ditësin, prishin tokën, prishin shpijat, kur vje funi sot ka me gërmallë. Na bëjë rrugën urgjent, Gjalicave, një, e ne automatik të këto ma vinë s'ta themi ujtë keshëm ndrima, më të mëri më ai Qamili ujë ma ke centrali jonë, se ujë jonë, na kanë baballarët tonë. T'ja themi ujtë, me automatik të hetet mërë një gjështë. Jo, jo me automatik Po me automatik se vje e da Qamili prapë e shërë. Jo, se na, dëgjo, e di si është puna Jo, ka, i blem Kosovë. Me dhun nuk bëhet gjë. Po, Se nuk e ka pa njeri hajrin po mirë të kur, e të kemi me tolerancë. Jo, Po e kemi nuk ka fitu kush. Kushtet, ku kryeministri pra, me tolerancë, që po rrim gati si në kohët e Enverit. Ama dhe ju keni faj se ju hera parë që protestuat dhe ti do thuash erdhi një media. Po një media erdhi, një e dytë erdhi, po të kishit protestu më shumë, ndoshta duhet kishin dëgju dhe më parë. Dakor. Edhe ju keni Me ndejtu pak. Me këtë sistem në sot nuk të ngjë kush, të falenderoj shumë për ardhjen.